Nga 1 janari, Nita, thuhet se një bilet për të gjithë transportin urban në Prishtinë. Komuna nënshkruan kontratë me 24 operatorë privat. Si që vjen kjo drinoni, e blejmë një bilet më nxes edhe kreditën mundemi... Një bilet hyb në 4, një bilet, tani me qatë bilet edhe në 3. Do më thonë, prej Gudillit deri në Vranjes me 2 autobusa. Se këto jo tani ndrojë një, po të lutem. A, do më thonë, plus edhe kompanit private, a? Edhe, po, pra, 24 operatorë privat. Edhe ata që janë me kombit vetin që e blejnë, adin del me punu. Do të vetë një del me punu. Edhe ati vishja të rekom biletën. Vishja të rekom biletën, edhe qashë i përna natën e mirë. Po, shumë bukur, por, pra. Kjo vlem për ata që punojnë me letra. Sa ata që punojnë në zezën. Ja, ja, s'po folim na për ilegal. Pa. Sa ajo është ilegal. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit edhe qeverisë për 20% e pensioneve. Urojmë që deri në shkurt të bëhet 50%. Be! Po të kështu kisha dashur me u lidh vetëm edhe me një informacion tjetër shumë të shkurt. Sulmet nga qendra ndacak kthehen në shqetësim serioz për qytetarët e Prishtinës. Rreziku nga kafshimi prej qendrave është shqetësues. Edhe një rast i sulmit nga qendra ndacak u regjistrua të shtunën në oborrin e ÇKUK-s. Veç pak, a është qeni që ka hongur në oborr të ÇKUK-s? Doktor? Pa, qire kështaj radhe ishte drejtori klinikës së neurologjisë. Ue, para më nëmëre. Mi traumatizu njërin. E, tash, që shfar, ironie kjo. Po nesën, tash, edin, pak hajgare, po bëjmë, se sështë situata me bo hajgare, po ka qenë mrena që ka ukës. Gjusë të ka posë shumë lërë. Mangat, apo këtën. Kështu që sështë, sa mangat, sa mangat rima, pa, sa mangat më rima. Në më thonë, në jaf nga 50 qenjë që në kanë tu i kapë mi që në hotel. Para me ndo, po më duke të kritë Kosova, pi merë qëjt e po të lëshanë Prishti. Po që ta shka me bojnë, të va ta kanë qefë në krytë qytetë me dojnë. Po e vërtet, Rinar, po... Ku milion me t'ja përshet del doktori ta anë dhe doktorin sa i qenë është, a i nuk din me bë dalimin. Be, boni një qenë që i këshin intervistu, sa ma mirë me orë këtu në Prishtinë, se sa pe Mitrovicës po mbjen shumë me utu. Edhe a i s'ka fajn, në autobus nuk e lojnë me hy. Në kërë nuk e merë, kështu pit stop kërkush. Që ma mirë vjenë dhejtë.